Masat atomike relative dhe masat molekulare relative. Masa atomike relative e ndonjë elementi R, pra e ndonjë elementi të çfarëdoshëm, paraqet raportin në mes masës mesatare absolute të ati atomi ndaj njësisë atomike të masës U. Gjithashtu edhe masa molekulare relative e një komponime të çfarëdoshëm A, B, C është e barabart me raportin në mes masës së asaj njësie formulore ndaj njësisë atomike të masës. Kur pjesohet pra masa absolute e atomit me njësinë atomike të masës, fitohet masa atomike relative e atij elementi, numër që shënohet zakonisht nën simbolin e elementit kimik, dhe kimistit me marrëveshje i kanë marrë për llogaritje këta numra për arsye se janë më praktik se sa numrat që do të dilnin nga ky raport dhe që do të ishin shumë të vegjël. Masa molekulare e një komponimi të çfarëdoshëm A, B, C e tjera llogaritet duke i mbledhur masat atomike relative të elementeve që e përbëjnë atë komponim. A, B, C të mëdha janë atomet e elementeve, A, B, C të vogla janë indeksa gjithsisht numrat e atomeve të atyre elementeve. Dhe mund të shkruajmë se, pra, masa molekulare relative e një komponimi të tillë llogaritet duke i mbledhur masat atomike relative të elementeve, edhe atëherë, indeksi kemi thënë se shumëzon masën atomike relative të elementit pra të cilit gjendet, këtë rast elementit A plus B herë masa atomike relative e elementit B plus C herë masa atomike relative e elementit C. Masat atomike relative të elementeve gjenden në tabelën e sistemit për edhe këtë elementeve dhe zakonisht i pëngjat logaritjes e detyrave të tila. Për shembul, të logarisim masën molekulare relative të hidrogenit nëse është dhënë masa atomike relative e hidrogenit nga tabela sistemit periodik dhe është 1, atëherë shkruajmë se masa molekulare relative e komponimit të dhënë këtë rast hidrogenit A është H dhe A e vogël është 2 dhe nuk vazhdojmë për arsye se nuk ka elemente tjetër, është fjala për në komponim shumë të thjeshtë përbëhet prej dy elementeve të njëjta, është e barabartë me 2 herë masa atomike relative e hidrogenit. Masa molekulare relative e hidrogenit është e barabartë me 2 herë 1 dhe masa molekulare relative e hidrogenit shkruajmë se është e barabartë me 2. Masat molekulare relative të komponimeve janë madhësi pa njësi, pra nuk kanë njësi. Të shohim të llogarisim edhe masën molekulare relative të ozonit me formulë O3, nëse është dhënë masa atomike relative e oksigjenit 16. Pra shkruajmë se masa molekulare relative e ozonit është e barabartë me 3 herë masën atomike relative të oksigjenit. Masa molekulare relative e ozonit është e barabartë me 3 herë 16 dhe përfundimisht masa molekulare relative e ozonit është e barabartë me 3 herë 16, 48. Pra edhe njëherë masat molekulare relative të komponimeve janë masi pa njësi. Të shohim një detyrë tjetër kur komponimi përbëhet prej dy elementeve të ndryshme, pra të llogaritet masa molekulare relative e ujit nëse është dhënë masa atomike relative hidrogenit 1 dhe masa atomike relative oksigjenit 16. Pra edhe njëherë, këto masa ipen nga tabela sistemit periodik të elementeve, pra mos të shkaktojnë hutise nga erdhen këta numra. Atëherë në bazë të definicionit shkruajmë se masa molekulare relative e komponimit të dhënë, në këtë rast është A-ja e madhe H, A-ja e vogël është 2, B e madhe është oksigjeni dhe B e vogël është 1, pra nuk ka kuptim të shkruhet. Dhe sipas definicionit, pra shkruajmë se 2 herë masa atomike relative e hidrogenit plus 1, nuk ka kuptim, nuk do të shkruaj fare, plus vetëm se masa atomike relative e oksigjenit. Dhe shkruajmë se masa molekulare relative e ujit është e barabartë me
2 herë zëvendësojmë masa atomike relative e hidrogenit është e dhënë, pra ky numri këto, 1 plus masa atomike relative e oksigenit është e dhënë 16, ky numri këto, numri masa atomike relative, pra numra që mirën nga tabela si simet për edhe këtë elementeve, dhe shkruajmë se masa molekulare relative e ujit është e barabart me 2 herë 1, 2 plus 16 dhe masa molekulare relative e ujit është e barabart me 18.